good time. Pass on coaching Rulus. Deși Conu ești din școală, nu mi-a dat de tu ora Pastor Merit. Tu când ce tu godina de vietra. Ani kemi 18 klasa. Kemi 4 laborator edhe gjithë ambientin ndihse. Duke përfshirë edhe palestrën që do të bëhet aty sipas. Shaka di ju kejtë jatëme.
Bill? Sim, o nome do Gustavo. Mas durante um dia que já saiu, hã? Durante um dia que já saiu. Laboratório de imersão? E de minha? Cracina de Arista? Sou mãe. A minha vida não funciona. Minha vida. Sucesso? Korridorit aty ku janë dhe dhëmat e shveshës. Po ndërkohë, dhe në këtë hapësirë kemi një fushë të jashtme. Kemi dhe palestrën e brendshme e cila Doresha bëjani një kopë këtu, mbillni ca gjëra, mësojni të mbillin të kujdesen për. Kemi edhe pas. Ambient tamam për aty këtu vetë. Për kopësh që nxënësit të mësoj të mbili, të njohi i bimët. Po, mirë. Mjetet e punës. Wow. Çkemi? Mirë. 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 Ka si në që ishte e të një të punë. Nuk ishim palestrë. Nuk ishim palestrë. Nuk ishim palestrë. Nuk ishim palestrë. Mimi, atë e dinë faltejë në shëtorë. Thank you.
Thank you.